Përshëndetje të gjithëve të dashur miq, mirë se erdhët në pasdite në Top Channel. Të ftuarat e para të ditës së sotme janë Teze dhe Mbes. E para është politikane prej vitesh, një figurë shumë e njohur debatesh, pse jo edhe e parlamentit. E dyta, moderatore lajmesh, edhe ajo prej vitesh, Mesila Doda dhe Senada Jaho janë sonte në Kolltukun e pasditën Top Channel. Mirë se erdhët. Pa kush e di që ju keni këtë marrëdhënie? Apo jo? Nuk e di, duket e çuditshme që e din pak në fakt, sepse pak pas pak nuk është se keni bërë fshehur. Rreth të shoqërisë, miqësisë e din. Jo, nuk kisha asnjë shans. Ne më shumë se marrëdhënie Teze dhe Mbes, një marrëdhënie pothuajse motrash, sepse jemi rritur në bashkë në të njëjtën shtëpi etj etj. Kështu që pak a shumë miq tan e din të gjithë se çfarë marrëdhënie kemi, po edhe pak a shumë në ambientet ku punojmë, ku na njohin, dihet si. Megjithatë është hera e parë që jeni bashkë në një studio televizive. Kjo është vërtet, edhe shumë e veçantë. Edhe pse kërkesat besoj kanë qenë të shumta, apo jo? Patjetër. Po nuk keni pranuar. Pranuar për pas ditën. Pse është kaq e veçantë marrëdhënia juaj? Çfarë bën kaq të veçantë? Tani na do një herë ta thotë në fillim, pastaj ta them. Do shta të takon ty të thuash e para, sepse ka dhe një historik brënda. Shika, tani, historia është një histori dramatike në fakt, sepse motra ime e madhja, që është edhe mamaja e Senadës, ka humbur jetën më shumë tre. 32 vjeqe nuk ishte, ndroi jetë, dhe Senada dhe motra e Senadës u rritën tek shtëpia jonë. Pra nuk ekzistoi më marrëdhënia e Tezës me Mbesën, po u kthyen motrat të adoptuara të shtëpisë tonë. Për thënë drejtën, sado që sot ka humbur kjo ideja e familjes me shumë numrat, shumë fëmijë dhe familjes madhe. Ne kemi qenë një familje madhe në fakt. Edhe besoj që janë kohët e lumtura kur ne i kujtojmë dhe kthehemi prapsh. Pra kemi pasur fëmijëri shumë të mirë. Pra çka se ishe një tragedi në fakt në fillesat e kësaj bashkëtese tonës. Sot, mbas kaq shumë kohësh, diferencat e moshës thuaj se hikin, sepse tashmë një 30 me një 40 vjeçare ka shumë më pak diferencë se një 10 me një 20 vjeçare. Ndaj besoj unë që ndryshon komplet situata dhe Nada është një lloj motre vogël, pra është njëri që nuk ka më, domethënë nuk ka limite, nuk ka kufi, është pjesë e familjes, kudo që të vjen. Është bërë pjesë juaj. Si është Mesila si Teze, Nada? Mesila, në radhë të parë, unë nuk e konsideroj Teze. Është motra e madhe. Është... Motra vogël, se këtë të tjera më dhe se të të sigur jam shumë. Jo, të tjera ti konsideroj Teze. Ty të konsideroj motra e madhe, pas taj vjen motra tjetër. Motra tjetër e imja. Marrëdhënia jonë është shumë ngushtë, pa diskutim, si kurse e tha edhe Mesila, unë që është në vegjli mosh fare të vogël, kam qënë 2 vjeqe gjysë. Ti nuk e mban mend nënën, apo jo? Fatkeqësisht jo. E njeh nga fotot? Nga fotot, po. Kam 2-3 fragmente që unë i mbaj mend, po... Nëna është e pazvëndësueshme, megjithatë mendoj se figurën e saj ta kanë zvëndësuar shumë mirë Tezën. Fatmirësisht e kam padur këtë gjë. Tezja e madhe, sepse unë asaj i the mami, ka rritur, ajo është në Itali? Po, ajo jeton në Itali. Unë jam rritur me të dhe ajo ka zënë figurën e mamas. Kurse Mesila, figurën e motrës madhe, dhe në fakt kjo lidhje ka qenë akoma më e ngushtë në momentin që unë vendosa të kthehesha. Nga Italia vendosa të kthehesha në Shqipëri, ka qenë pikërisht Mesila ajo që më mbushi mendjen. Kështu, krejt fare papritur që duhet të kthehesha. Unë nuk e di se pas 20 vitesh si e ke mbushur mendjen që të kthehet Senada në Shqipëri. Po, në fakt, Nada ka qenë lidur gjithmonë me Shqipërinë, një qikë ka qenë në kapërcyllje midis Shqipërisë dhe Italisë. Edhe çështja është se ku realizohesh më mirë. Shiko, jeta në Itali është shumë e qetë, ka shumë pak strese, ka ritëm tjetër, por ndërkohë këtu ke një lloj tjetër realizimi, sidomos për moshën e Senadës, se ndoshta mosha jonë thotë, okay, ne po tërhiqemi tani dhe mund të ketë ajo pjesa e qetësisë që nuk e gjen shumë shpesh nga dheun tënd. Po, për natyrën e Senatës dhe për gjërat që do donte që të bënte, ishte shumë mirë që të futesh. Edhe mu vjen shumë mirë që ka gjetur dhe veten në pjesën e televizionit, ka ecur edhe po ecën vazhdimisht. Është mënyrë realizimi, po është mënyrë realizimi dhe është besoj realizimi shumë i mirë. Gazetarja Elona Elezi ka përgatitur një insert, një kolazh me fotot tuaja, dhe unë ju ftoj që ta ndjekim bashkë.
Senata duke jetuar 20 vjet në Itali. Si ka qenë si eksperiencë? Si ka qenë si eksperiencë? Kam qenë fare e vogël dhe unë më shumë ndjej veten i përkas atij vendi. Në fakt, akoma sot e kësaj dite unë jetoj me nostalgji për atë vend. Por jeta e sotme thanë që unë duhet vija, duhet provoja veten. Në Shqipëri pa diskutim mora një zanat. Ndjehem shumë mirë dhe këtu. E mendon të kthesh në Itali? Patjetër. Patjetër. Mos më thuaj që është në planet e tua. Patjetër, në planet tona. Në planet tua. Pleqëritë shoh. Do ikni bashkë duke sigurisht me të afërmi, me të afërmi të mi atje. Më fol pak për tezën tjetër, atë që ti thret mami. Si është raporti jot me të tani që jeni larg? Nuk jemi larg, nuk mund të them që jemi larg, sepse ajo është në Itali. Ajo shkon dhe vjen, sigurisht dhe unë shkoj e vi, jemi e afër. Marrëdhënia jonë është shumë e ngushtë, shumë e ngushtë. Le të themi si një nën me një fëmijë tepër e ngushtë, saqë unë e ndjej veten akoma shumë të vogël, shumë të varur prej asaj. Në fakt, sa herë më sila për këtë gjë bën shaka me mua, thotë je njësoj si vajza ime e vogël, sepse ja që lidhur me atë, çdo problem timin unë e kam të lidhur me atë, pra e dua gjithmonë prezent jetën time edhe pse jam kaq e madhe sot. Si ka ndikuar kjo distanca 20 vjeçare në Itali në marrëdhënien tënde me Mesilën? Nuk e di. Jo, jo, kemi qenë shumë gjithmonë shumë të lidhura. Shiko, është një gjë interesante kur janë shumë vajza, shumë prezenca seksit femër në shtëpi. Ne kemi pas vetëm një vëlla dhe kemi akoma vetëm një vëlla dhe ai ka qenë gjithmonë minorancë në shtëpi. Sepse e përkthelur ka qenë ai. Apo ja. Se di në fakt, e përkthelin çik për shumë mami, po në Tiranë unë jo jer. Mbaj madje madje do të jemi grindur gjithmonë për primatin me një tjetër. Ai qonte gripsha më duket. Mua po, natë ka qenë, pastaj natë ka qenë më vogla e shtëpisë, kështu që me natën nuk zihesh te njëri. Unë kam qenë më llastuar. Më llastuar. Por sot sa herë kur nervozohem apo kjo më ndodh edhe në punë, me sila pusho. Kështu të thon? Ju ngjani shumë kështu, si se nga pamja e shohim, po kështë karaktere. Si karaktere, nuk di të them. Fakt, Nada është shumë e ëmbël si natyrë, dhe unë nuk jam e thartë ai sa dukem. Jo, po mund të jesh më fort, më rëndosur. Jo, shiko, e di si është puna e kësaj të fortës, kjo është si të vjen jeta nga herë. Mendoje që unë isha një vajzë që kisha fillu shkollën 3 vjeç e gjysmë në klasën e parë, isha me një baba, mjek... Ky po që është lajmë, 3 vjeç e gjysmë në klasën e parë? Po si ndodhi kaq herët? Se po dal nga tema tani. Ndodhi. Jo, është edhe ky është fakt që dihet në fakt. Po ndodhi që po shkonte motrat e vllai im i madh të shkoshin në shkollë dhe thash do të vi dhe unë dhe më duk shumë interesante të vishe për parsën e zezë. Pastaj avash avash filluan humorën notat e para dhe po isha mirë kur u zbulua që nuk isha 5 vjeç në fakt sa mendonin ata, se isha hyrë si dëgjuese. Po isha 3 gjysmë, pastaj erdhën bër u bë një test nga Ministria e Arsimit dhe më lanë ta vazhdoja shkollën. Interesante. Sot po të më pyesësh, nuk e di se sa mirë kam bërë, ëh, se 2-3 vite e fëmijërie janë, nuk kanë arsye pse ti çosh më shpejt. Por në fakt ka qenë interesante se ne kemi pas një miqësi edhe një marrëdhënie shumë të mirë me njëri tjetrin në shkollë. Sot po ti shohësh janë shumë armiqësor, janë kanë shumë të tepër bullizëm. Shokët e shoqjet e klasës kanë trajtuar gjithmonë në mënyrë shumë speciale, pra kemi qenë shumë shoqë me të gjithë. Kurse për sa i përket marrëdhënieve në shtëpi, është normale, duke qenë fëmia më i vogël i familjes, kam qenë çik më përkthelur, po dhe një çik natyrë pak më determinante, le të themi. Pastaj me Senadën kemi gjëra që ngjasin, është ajo që thot Nada, në momentet e ndryshme kemi ndoshta grindën ose ndonjë nuk e di, ose mënyra edukimi që mund të qenë soi, ja, sepse i mritur në të njëjtën familje, ai që rritet në një familje praktikisht ngjajnë. Merr nga njëri tjetrin. Ndaj nuk besoj unë se, domethënë ne jemi produkti i rrethanave ku jetojmë, është absolutisht kështu. Sigurisht. Një nga gjërat e bukura që më pëlqen është kur shkojmë me pushime, për shembull, që shkojmë me Hanën edhe me Kelin, Joni kur don të vi, po e kemi më shumë qejf kur vjen Nada për shembull. Ajo është gjithmonë e pranishme besoj. Shumicën e herëve, po, vetëm kur na i thot ndonjëherë do vi dhe pastaj nuk vjen. Pse kështu Nada? I ndryshën planet rrugës. Ndryshën planet rrugës. Po me gjithë të shpesh... jam prezente. Shpesh herë ne shkojmë bashkë dhe unë sigurisht jam shumë e knashur. Sepse jam shumë e lidhur jo vetëm me Mesilën, por edhe me Kelin. Kemi një lidhje shumë të ngushtë, baba Keli që unë i them. Ashtu e thua? Nuk mërzit të të e që të shumë ajo është shumë protektiv në dhe me... Ashtu i themi të gjithë, në fakt. Ajo është shumë protektiv në dhe me, është një mardhënje
shumë e bukur kjo Jona, sepse edhe atë e shoh si vllain e madh, jo si burrin e tezës, pra se un jam rritur me to në shtëpi, pra që kur kam qenë e vogël ato ishin prezent. Dhe në çast të decizive të jetës sa herë kam patur gjëra shumë të rëndësishme, të dy kanë qenë pjesë. Ku t'ia thua sekretet Nada? Në Silës? Po. Të gjitha? Po. Nuk e di. Kryesisht po. Nada nuk tregon sekrete. Më shumë i tregoj unë sekrete Nadës. Nuk kam sekrete, por ndodhi. Ne thashë them të veçanta që është themet, po e po, po gjëra të veçanta që më kanë ndodhur në jetën time pa diskutim ka qenë e para që ja kam thënë. Vërejtje keni për njëra tjetrën? Ndodh kështu, të bëni kritikë. Ua, ti jetosh me një shtëpi, ti je motra, mos ke vërejtje për njëra tjetrën sa duash ka? Për shembull, çfarë vërejtjesh i bën me Sila Nadës? Nada është shumë gjirokastrice kështu. Shumë gjirokastrice jam vetëm. I tenton ti ken të gjitha gjërat në rregull, kështu ti je. Është perfeksioniste. Është perfeksioniste deri në lodhje shumë herë. Ndërkohë që unë jam shumë më kreative si natyrë, pastaj unë edhe më thënë është por jo nuk gjëra thelpsore jo Nada është njëri që e ka bërë veten e vet dhe e ka bërë përballë shumë sfidave, kështu që edhe në këtë botë që jetojmë kjo është njëri për t'u respektuar shumë për sfidat që ka bërë dhe mënyrën se si është rritur, kështu që absolutisht jo gjëra thelpsore jo. Pastaj këto sa herë që ti jetosh në ambient femëror, feminin, gjithmonë do kesh gjëra shikoj se kjo se tha kështu, kjo se tha ashtu. Nada të ndofta kritikosh me Silën, më shumë në daljet e saj publike? Jo, pak herë më ka ndodhur, ndoshta kur... Qëfar, unë duhet të bëj një pytje të guximshme, qëfar nuk të pëlqen të me Sile, për shumë? Jo, pak herë e kam parë më të revoltuar, sepse duke e njohur nga afër, pra nuk e njohë si të tjerët që e shojnë nga larkë dhe shojnë gjithmonë atë me Silën e fort, duke e ditur autoritar. duke e ditur që me Sila ka dhe këtë anën tjetër, shpesh herë për këtë e kam kritikuar, por që... Po jo, nuk ka diçka... Dhe një pyetje tjetër, grindeni? Jo. Asnjëherë nuk ka qelluar që të bëni një anë. Shumë gjëra të vogla. Shumë çe mbetje. Herën e fundit që nuk njihte jastikun. Për çfarë? Shumë. U grindëm për jastikun. Për jastikun, e thonë gjëva jastikun. Për jastikun, ja, për shaka. Po, ta them po edhe si Barcelet. Herën e fundit kjo ishte se me Sila donte jastikun dhe unë do të rija pa jastik. Nada nuk e jep jastikun. Do të thënë jemi në për gjëra kardinale. Interesante. Sa shpesh takoheni me njëra tjetrën? Domethënë, çfarë janë gjërat që bëni më shpesh bashk? Shkonin kinema? Po, jo, përgjithsisht do vi për drekë shtëpia jonë. Ja, gjithmonë i kalojmë bashk. Kështu që do jetë. E paska me të ngrënë takimin. Ne gjithë me të ngrënë kemi kë shtëpia jonë. Jo, dhe Nada gatuan shumë mirë në fakt. Ne gjithë gatuajmë shumë mirë në shtëpi. Domethënë kemi kultin e ushqimit, duam të ha mirë. Domethënë shtëpia ime gatuan jashtëzakonisht mirë Keli, un pra vjera ime, të gjithë pothuajsat, tash kemi filluar të fusim të voglën që të mësojnë çik, sepse kemi me qef gatimin, edhe sigurisht edhe Nada gatuan shumë mirë. Po e kemi me qef, kur futemi pra kemi këtë tendencë që të kesh një tavolinë ku e ndan ushqimin, se edhe ushqimi është kënaqësi, është dashuri punëtare. Edhe mënyra se si është fundjava me familje. Nada kush gatuan më mirë, Keli apo Mesila? Keli, e të mërshme. Jo, nuk të feshtë. Nuk të feshtë, ja, ta një dozirë. Edhe Sila gatuan shumë mirë. Po, kur futem unë kam shumë kreativitet. Unë i gatuaj gjitha. Të gjitha, nuk e. Në vilës deri para ca vitesh nuk gatuaja ëmbëlsirë, tani kam nisur të gatuaj ëmbëlsirë, kështu që tani. Pse nuk e gatuaj më përpara, po nuk dohet i haj. Jo, përgjithsisht unë kam pas shumë qejf ëmbëlsirat. Pastaj më bë si sport ajo dhe filluan të gatuani tartat, më pëlqejnë shumë këto torta. Me frutë, tarta me krem, me të pjekura në furrë, pra me lloj-lloj gjërash, pra bëhen me mënyra të ndryshme, me mascarpone, me ricotta, me Nutella. E pas keni gamë shumë të gjëra. Po. Por akoma më mirë ëmbëlsirat i bën Hana, e vogla jonë. Kështu që kam mësuar dhe Hana ka filluar tani të bëj. Edhe në fakt është për të qeshur një herë, ishte një 10 vjeç, ishte e vogël, akoma shumë para 3-4 vitesh, kjo një herë ke motra jon tjetër që është në Durrës. Dhe i thanë ato për ëmbëlsira, futet Hana dhe i bën një kek me portokall. Dhe u bë kaq i mirë se tani këto vrisin vonë, dorë pse sa del ne, keku kaq i mirë, Hana ishte as 10 vjeç, ishte vogël.
sepse këtë pjesë në vëlsirave është futur, sigurisht tani ka një moment që thotë jo nuk pëlqen gatuaj, se është momenti i pubertetit, është momenti që futet rëmendja, i rebelimit, a? Po gatimi është një resurs për njeriu, ndër është edhe një lloj relaksi në momentin e caktuar. Edhe një antistres. Po okay, tortën e ditëlindjes time pastaj. Ah, 10 vjeç që ka qenë edhe atëherë. Ka bër tortën më të mirë që kam ngrënë ndonjëherë, ka bër Hana me duart e veta. Kjo është një krenari e madhe. Po, bëm pandi Spanjën, pastaj prem disjet, e bëm tamam siç ishte për të bërë tortë. Tort, bëm nga fillimi. Tortë profesionale. Tortë profesionale, po, vum dhe kremin, ishte shumë e mirë. Është një nga tortat e vetme që janë realizuar shtunë, se ishte tamam nivel profesional. Sa po. Keq që nuk kemi një foto të tortës. Unë duhet kem, po, duhet kesh një foto të pastaj. Po, Keli, çfarë pëlqen të gatuaj? Se mbëlsirat është e marrë. Atëre, Keli, mishin e qan. Sidomos tani për shembull se bën kështu, bën eksperimente, për shembull bën roston me birr ose me verë, varet se me çaj gatuan. Kemi marrë edhe kështu pajisjet janë pothuajse shumë mira, domethënë jo tenxhere të rënda të gizës me të veshura. Domethënë ju investoni në gatim. Investojmë. Ne për të ngrënë investojmë. Kemi me knejsi atë punë. Po nuk është se ne bëjmë për shembull në jetë që dalim shumë, apo kemi shumë jetë restorante, apo kështu që na pëlqen shtëpia. Na pëlqen shtëpia dhe shtëpia është e burgur mban erë gatim kur mban prapë. Ne përpiqemi në fakt blejm pajisje që të heqim merë në gatimit, por në fakt ajo era gatimit është shumë e këndshme. Gatimi është erë shumë e këndshme, pastaj varet nëse do djegësh vaj, nuk është erë e këndshme. Apo do skuqësh shqip që ditë, varet nëse do pjekësh rosto. Po, është erë mirë apo era e byreqeve, e tortave të grigur, e tortave të ëmbla, janë të gjitha era shumë. Jo vetëm mishin, por edhe peshkun. Edhe peshkun Keli e ka shumë. Sa i pëlqej ka gatimi Kelit natës. Po. Ai bën shumë mira. Edhe në fakt është rritur shumë dhe ai në fakt është interesante. Keli nuk ka qenë një që gatunte, por nuk është se i kishte rënë rasti, jo më vetë gatuante në shtëpi. Dhe ditën e parë që kemi ngrënë bashk, unë i bëra një taf patate me mish, edhe me rozmarin, me udhra, me verë të bardhë, siç e gatuan italianët përgjithsisht, dhe unë kisha atë lloj, se unë atje kam mësuar praktikisht se si janë, se si është gatimi. Dhe tek më të mirët kam mësuar. Edhe Keli që s'kishte provuar atë, mori hëngri tavën nga fillimi në fund vetë dhe tha në fund tavën, do martohesh me mua tha? Dashuria kalon nga stomaku. Dhe ky është rasti tipik që dashuria kalon nga stomaku. Dhe film pas kësaj pastaj është interesante shumë, dhe film pas kësaj pastaj ka filluar të gatuaj vetë, ka filluar i futën në qep gatimet, filloi të mësoj dhe ai me gatuar, dhe faktikisht tani është bërë mjeshtër, unë i them gjithmonë pse s'hapi restoran, domethënë që mirë është. Se jo, nuk e di. Po. Nada, po të çfarë pëlqen gatuash? Unë gatuaj gjithçka. Mbëlsirat nuk më pëlqejnë shumë në fakt. Ndoshta nuk të pëlqejnë dhe ti konsumon? Është me periudha. Do të bëhet shumë. Ndoshta më vonë edhe për momentin nuk më pëlqejnë shumë, se nuk më dalin asnjëherë të mira mbëlsirat. Ndoshta nuk i qellon. Peshkun, mishin pa diskutim, se edhe unë duke qenë se jam rritur në Itali. Ka goxha gjurmë nga kuzhina italiane, makaronat, pastën. Mësuar pastat. Ne do të vazhdojmë të flasim në pjesën e dytë të emisionit. Kemi edhe një surprizë të vogël te pjesa e dytë e emisionit. Pse bëre fytyrën ashtu natë? Do ta shohim pas publicitetit edhe surprizën.